Da, Dolan, dalim pak tek kampionati balkanik, tashmë për të 10-in vit radhazi, Luiza Gega, Luiza jon, kampiona jon, nuk ka rival dhe duke se është kthyer në një më shumë stërvitje dhe përgatitje, ajo që farë ndonë në për Balkaniata, apo e kam gabim? Në fakt, stërvitjet fort për qenë në majnë më të lartë nivellit botërore europian, e sigurisht që ndoshta Balkaniata këtë pik duke si event i vogël, pavarësisht se Balkaniata për Federatën Atletikës është e përbërë me 20 shtete, jo me pjesën gjeografike që ka aktualisht. Sigurisht që Liza është stërvit fort në Kenya, kështu që vjen mas një periudhë shumë mirë faktore, kështu që do bëhet gar taktike, sigurisht sepse është e pamundur për një sportist distancave që fitoj dy gara në një harkor për një ore, kështu që të marrë një investim, kështu që duhet të patjetër që kishte gar taktike në mënyrë që të fitote mos të lodhte shumë garën e parë dhe të kishte mundësi që garën e dytë luftote fort. Kështu që e njëjta gjë ndodhi, kështu që nuk shon ai problem, domethënë biles kemi arritur një pikë që nuk arrim, nuk kanë ne kënaqësi të madhe te medaljet, domethënë pavarësisht janë medalje të nivelit shumë të lartë. Jo, prandaj thash se Balkaniada është një gjë e përditshme për Luizën, tashmë quhet tamam si stërvitje, por ato lan duan dalim pak tek kampionati evropian, më pas ndalim më gjatë tek Olimpiada, që është eventi më i madh sportiv në glob. Në evropian synimet tona hapas hapin gjërat. Sigurisht Liza vjet 2023 ka bërë rekord në 3000 metra me pejese, që është gara që të cilën do të marrë pjesë edhe në kampionat evropian dhe në kampionat lojërat olimpike. Kemi dy kushtare shumë të forta që presim 2024, një sportiste franceze dhe një slovene. Sigurisht që do të jetë medalje, kjo nuk diskutohet, por është një çik problem kur je sportist që ke marrë medaljen e artë, zbritja poshtë medalja argjend duket si dështim, kështu që Luiza po lufton fort, po stërvitet shumë mirë. Këtë kanë treguar dhe garat e fundit, qoftë gjithë garat testuese që kemi pas. Tani nga sot Luiza rikthehet në stërvitje përgatitje, vazhdimin e përgatitjeve për garat e verës, kështu që nuk do ketë garat testuese më. Garat e 8 deri në 12 qershori që janë garat e kampionatit evropian në Rom, do të jenë me eliminatore dhe pastaj finale pas dy ditësh, kështu që po përgatitemi që çdo detaj të mos shkojë dëm, kështu që jam optimist sepse shoh stërvitje shumë mirë dhe shoh optimizëm tek Luiza për atë që do të arrijë.